No, në thjerë mos, vjen tavolinë dhe thua krejt kundërta. Qiko, pëse nuk thua falenderit që të dha mundësin të votosh ashtu si që dëshiron të votosh? Po, unë e di që juve dhe mund të lidhë një duart që të mos votosh fare. Ju e keni edhe këtë natyrë. Atë nuk e di. Po, pike se i shkullisht flogët. Vazhdon të mbetesh banal në gjithë këtë historinë edhe të më vësh fjalë në gojë. Sa do të luftoj, unë ty nuk të arrit.